Kthehemi në program Zonja dhe Zotrinj dhe do të flasim tani pak për fizioterapinë në përgjithësi, por më konkretisht për mënyrën se si duhet të qëndrojmë ditë a ditë sa të jenë ambientet ku punojmë të gjithë, ku jemi, ku qëndrojmë, sidomos ata që rrinë për një periudhë shumë të gjatë ulur, ata që kanë punë 8 orashe, por edhe për gjumin, sepse është shumë e rëndësishme që të kuptojmë që ka dhe disa pozicione edhe gjumi, që të jetë sa më i shëndetshëm. Ai pozicioni i gjumit, ai duhet parë. Ai duhet parë sepse vështirë se e ndryshojmë edhe pse Ilvi Begolli që ka ardhur në studio, edhe është me ne tani fizioterapist i kontarës shqiptare. Mirëmëngjes. Do të na kritikoj, kam përshtypjen kur i themi se si flën. Gjithsesi është e vështirë, po do shkojmë deri te gjumi. Fillimisht ndalemi pak tek postura, Ilvi. Është një gjë që e harrojmë dita ditës, se sa e rëndësishme është që të kujdesemi për shëndetin tonë fizik, qëndrimi, edhe që ti shtyjmë këto vuajtjet për sa më vonë. Patjetër që postura është e rëndësishme, sidomos në vitet e fundit ku do të thoja edhe futja e teknologjisë kështu në mënyrë masive dhe ne qëndrojmë ulur gjatë gjithë kohës nëpërmjet laptopeve, tabletave apo telefonave, po edhe në jo vetëm ulur nga zyra, po edhe në shtëpi kur shkojmë përgjithsisht edhe kur shtrihemi qëndrojmë gjithmonë me këtë kokën kështu përpara për të marrë të vetë. Pra edhe mua aty direkt bakulla, se gjithë kohës. Atëherë çe bën qafës. Normalisht që ne të kemi një posturë korrekte, meqense po flasim për ty, për mua, mbase për mua jo se un kam tjetër lloj filozofie pune, po për ata që rinë në zyrë, normalisht ne vetë sugjerojmë që të qëndrojmë në një pozicion 90 gradë, pra le të themi kemi 90 gradë pozicionin me legenin edhe 90 gradë gjunjët, pra duhet të jemi kështu si puna një ulce korrekte. Që me thënë drejtën jo të gjithë zbatojmë, se dikush qëndron anash, dikush po, lëshohesh pak, dikush qëndron përpara, para kompjuterit. Ata nuk kanë vënë duart tani te tavolina. Si që nuk ka shpalancë. Që nuk është një, le të themi, një posturë e cila më ndërisht ne arrim ta zbatojmë për 8 orë ose për nuk e ke veten në kontroll. Nuk e keni veten. Mirë, atëherë duke qenë se kjo është gati e pashmangshme, sepse kur je përpara kompjuterit ose kurse kur punon ulur do të dëmtohesh. Tani ka ndonjë hile këtu apo duhet të marrni pushim? Ka hile, me thënë të drejtën, ne përgjithsisht sugjerojmë që ata që rinë gjatë për një kohë të ulur, të paktën për çdo një orë të çohen 10-12 minuta. Domethënë ne sugjerojmë që çdo një orë të paktën të ndryshojmë pak posturën dhe pozicionin e qëndrimit. Në herë ne humbasim në për ato punët tona dhe e harrojmë këtë. Po bërja e një rutine të shpesh që neve ndryshojmë posturën tonë, në ndimon sa do pak që të eliminojmë këto tensionet e vazhdushme që ne japim muskujve të shpinës. Duhet kuptoni që muskujt e shpinës janë si muskuj antigravitar. Pra, këto në mbajnë drejt edhe në mbajnë në këmbë. Kështu që në momentit që ne jemi për para një kompjuteri, këto të shkretet për të kanë atë tendencën për në e drejtu trupin dhe lodhen shumë. Kështu që nuk po them që lodhen brenda një dite, po në një rutinë të vazhdueshme, ne na arrin që këto muskujt pastaj të bëhen çik të tensionuar, të bëhen çik të kontraktuar dhe ne fillojmë pastaj na dhëmbin muskujt, na dhëm qafa. Edhe ja vëmë kohës pastaj. Edhe ja vëmë kohës. Kohë është një proces tjetër në fakt, sepse duke u rritur çik presioni atmosferik, sidomos tek ata individë të cilët kanë probleme kyçet, domethënë janë bën pak më të ndjeshëm kundrejt ndryshimeve të presionit brenda trupit dhe kyçet tona fillojnë edhe vuajnë pak. Për të thënë që ne themi gjithmonë ka zë aromatizma për shembull, është ka një moshë specifike, pra jo të gjithë mund të ankohen nga aromatizma, kanë përshtypjen. Jo, mund të ankohen që të gjithë nga aromatizma. Pra, të gjithë, edhe të rinjt. Edhe të rinjt mund të ankohen nga aromatizma, patjetër që ka faktor predominant, për shembull, nëse ti ke pas mamën, babën, çaje me aromatizëm, është më e prirur që të keni edhe ju një aromatizëm. Nga ana tjetër, ka faktorë të tjerë të cilët mund të jenë mikrobial apo gjëra të kësaj natyre që përgjithsisht kyçet na enten ose ndjen çik të presion atmosferik dhe neve themi që do prishet koha ose jo. Që shoqërohet me dhimbje, që është e vërtetë, pra me një dhimbje në nivel të sistemit imunitar, kështu të përgjithshëm, të gjithë trupit tonë. Dhimbje pa dhimbja tipike e mesit, që mund të jetë për shumë e shumë arsye. Si mund të streçohet, si mund të shikon, ne kemi qoftë edhe përkohësisht. Ne kemi rreth 88 arsye pse na dhëm mesi. Kështu që e nuk mund të themi që po është kjo apo është ajo. Puna është që stresojmë. Ne mund të bëjmë një dhimbje me... Ku dhëmë mesit një njërë, se mesit shumë shpina, kam përshtypjen, ka shumë... Fund shpina. Fund shpina ndoshta nga qëndrimi, besoj. E pra, besoj, që po... Nga qëndrimi, atërë, ne dhe kur ecëm në këmbë, kemi një pik ku shkarkon pesha antropore që quhet baricëndra e trupit njerëzit. Pra si çdo trup me ligjet e fizikës që shkarkon diku dhe ne shkarkojmë diku. Dhe shkarkojmë në dy vertebrat e fundit.
kur ju qëndroni ulur, bëhet pak më e komplikuar, sepse ne nuk shpërndajmë peshte gjymtyrët e poshme, por rrim te ato dy vertebra të fundit dhe aty vazhdimisht i shtypim çik më tepër. Kemi ca kërca, ca ligamente të cilat nga ky presion i vazhdueshëm që japim, fillojmë dhe acarohen dhe na fillon kjo rrimje mesit. Po siç u thash, jo më do e mos është vetëm ky qëndrimi kështu që ne mund të japim një rrimje mesi. Mund të jeni duke lidh këpucët dhe mund të bëni një rrimje mesi. Mund të bëni një hiking dhe mund të bëni një rrimje mesi për mënyrën se si është i pozicionuar trupi gjatë atij aktiviteti. Ti për shembull që luan voleboll, mund të bësh një kërcim. Një hedhje, shumë mirë se ka marrë këtë tip gjunje. Po në sensin që mund të bësh një hedhje të gabuar dhe bie në një an ku shkarkon më shumë peshë dhe mund të bësh një që i predispozuar ndaj dëmtimeve të këtij lloji. Në këto dhimbje mesit si mund të zgjidhet ndoshta me një në dhimbjet e mesit përgjithsisht ato ne i kategorizojmë në dhimbje akute dhe në dhimbje kronike. Përgjithsisht ato dhimbjet akute duan nga 4 deri në 14 ditë që ato të eliminohen vetvetiu. Ju mund të përdorni të ngrota, mund të përdorni ushtrime të stretching, mund të bëni teknika të jogës, mund të bëni hidromasazhe, mund të bëni fizioterapi, por që gjithë për të përshpejtuar sa do pak procesin e kalimit të këtyre simptomave. Por që edhe nëse ju po vuani për herë të parë, me kalimin e kohës këto zbehen. Nëse situata ripërsëritet, do të thotë që jeni tek ata jeni tek ajo kategori pacientësh që po fillon pa kroniciteti, pra po ju kap më shpesh se sa thjesht një herë. Po ju kap çik më tepër te kjo pjesa më tepër. Normalisht ju duhet të drejtoheni pastaj tek një figurë specializuar që mund të jetë një mjek neurolog, mund të jetë një fizioterapist, mund të jetë një ortoped, mund të jetë një mjek reumatolog për të diagnostikuar nëse keni hyrë te kjo pjesa e dhimbjes së mesit kronike, apo që mund ta menaxhoni, domethënë edhe në forma të tjera, sepse ne statistikisht na zë dhimbja mesit 2 herë në vit. Kështu që të gjithë, po, 2 herë në vit jemi të prirur që të na kapi dhimbja e mesit. 2 herë. 22. Ja, 22. Jo, arsyet janë shumë. Kemi duke qenë se jemi tek dhimbja e mesit, gazetari Armand Pirre ka bërë një investigim në një nga shkollat e kryeqytetit për par pak sa peshojnë çantat e fëmijëve. Edhe skoliozat e fëmijët është një problem, një shqetësim i vazhdueshëm. Edhe ka bërë një monitorim, i ka pyetur madje edhe vetë fëmijët, kështu që i jedhim një sy se çfarë kanë thënë dhe e komentojmë pak. Çantat e shkollave janë parë her pas here si problemi kryesor i dhimbjes së shpinës për fëmijët. Pesha e tyre ka çuar në disa raste deri në skolioz. Por le të shohim se sa është pesha mesatare në çantë. Si quhesh? Kevin. Kevin, ta peshojmë pak? Po. 3 kg e 960 gram, afërsisht 4 kg. E njëta peshë çdo ditë? Së di. Është e rëndë çanta? Si e gjeni? Jo, e kam shumë lehtë. Të duket e lehtë? Po. Ke pasur probleme me kurrizin, me shpinën? Asnjëherë. Ti ta peshën pak? kg e 745 gram. Është e rëndë? Po. Po. Është çdo ditë e njëta çantë? Po. Po, keni vështirësi për ta mbajtur? Varet, në një herë. Ka ditë që është çanta, ka ditë që është çanta më e rëndë? Po. Po si e bëni apo? Ç'a di bëj? kg e 750 gram. Është e rëndë? Jo, nuk më duket aq e rëndë. Ka ditë që mund të jetë çanta më e rëndë? Jo, afërsisht çdo ditë kaq shpeshon. Wesley. Wesley, çfarë klase je? Klasë 9. Klasë 9. 4 kg e 800 gram, afërsisht 5 kg. E rëndë? Apo nuk e ndjen? Nuk e ndjen shumë. Ke pasur ndonjëherë probleme me kurrizin, me shpinën? Jo. Shpesh janë prindrit apo gjyshrit që i shoqërojnë fëmijët deri tek hyrja kryesore e shkollës duke mbajtur ata çantën. Pa i qika e rëndash nga të mbredhen. Ta peshojmë pak se kemi peshojnë me vete? Jo, ku si peshojnë. Sa vjen? 3600. 3600. Çfarë moshë ka nipi? Dash në parë. Dash në parë. Po. Ankon nga mbajtja. Po jo, ankon se mban gjyshi. 3 kg e 900 gram afërsisht. Çfarë moshë është djali? 8 vjeç. Për moshën që ka e rënd? E rënd është. Detyroheni ta shoqëroni shpesh apo? E shoqërojmë për ditë, po. Për ditë. Çfarë moshë ka vajza? 7 vjeç e gjys. 7 vjeç e gjys.
5 kg. 5 kg, dhe. Me zore mbajmë në të mdhenjët jo fëmijët. Nuk e di se çfarë janë këta libra kaq të mdhenjë. E shoqëroni gjithmonë? Po, për ditë çdo mëngjes. Deri në okay. 5 kg. 5 kg, pra pam 3.5, 3.8, 4 dhe deri në 5 kg për një fëmijë të fillore, Silvi, është normale? Sa duhet jetë pesha optimale e çantës? Tani ne sugjerojmë 15 deri 20% peshës trupore. Që i bie diku ke 2-3 kg. Pak a shumë, qëse marim që një fëmijë... 2-3 kg, po, pra mbi 3 fillon bëhet shqetësuese për trupin. Po praktikisht kalon pak shumë në mbi ngarkesa. Por ndoshta skolioz është fjale madhe për ta thënë për fëmijët? Atëre, skolioza është në qik term, dhe më thënë është që ti thua një fëmijë që ke një skolioz, është sikur ti japësh një diagnoz. Kështu që çantat nuk janë faktor që mund të shkaktojë një skolioz. Çantat ose peshat e mëdha mund të t'japin dhimbje në nivel të muskujve edhe të vertebrave, pra janë risk që vertebrat e një fëmije të shtypen dhe të ngjeshen pak, por nuk e modifikojnë kolonën. Pa tjetër që kur fëmijët ka një skolioz, një çantë e madhe mund të përkejsoj situatën, po që jo me do e mos të shkaktoj një skolioz. Ajo që neve shikojmë sot, paktën nga studimet e fundit, skoliozave për mënyrën e diagnostikimit neve po i fokusohemi në tre pika kryesore. Një, syt, dhëmbët edhe këmbët. Pra janë tre elementë që ne po shikojmë sot tek një fëmijë i cili mund na zhvillojë një skolioz. Japin shenja tek këto kufetit? Pra një sy strabik, mënyra se si neve ham, këmbët që mund të jenë njëra mund të jetë dystaban, krijojnë dismetri të cilat me kalimin e kohës dhe viteve mund të të japin një skolioz, po jo me do e mos çanta. Patjetër që çanta është faktor përkesues kur ne kemi një shtrëmbrim. Ajo që duhet kuptoni është se 80% e fëmijëve që kanë skolioza nuk kanë dhimbje, që do të thotë nuk kanë asnjë shenjë që ju mund t'i dalloni që këta fëmijë pra, kanë skolioz. Pra nuk vjen si pasojë e këtij veprimi, pra, mbajti çantën e rëndë. Po, praktikisht, nëse ne kemi dhimbje, nisemi gjithmonë themi po çka ka fëmia. Të rrallë janë pak ata prindër që shikojnë që kanë një asimetri trupore. Pra për shkakun shikojnë një fëmijë që ka një supë më të ngritur apo legenin pak më të rrotulluar dhe bëhen merak dhe themi hajde ta ekzaminojmë. Përgjithsisht dhe kur shikojmë që kam një fëmijë i cili është pak me supë më të ngritur, themi ha se qëndron keq ai, po në të vërtetë mund të jetë duke bërë një skolioz. Që që janë disa detaje trupore që neve nuk duhet t'i neglizhojmë, aq më tepër që nuk ka dhimbje. Në 80% e rasteve nuk ka dhimbje. Kur ka dhimbje, shqyrë që ka në thonjë zë sepse bëjmë një diagnostikim me një herë. Por... Tani Ilvi na tregu pak pozicionin e duhur. Një sekund, si flet ti njëri? Për të fjetur. Për të fjetur, pozicioni dur për të fjetur, dhe me thëmë. Unë flesim vjerë, me thëmë drejt. Po cilë do t'ishtë a i më i duhur? Po që pozicioni duhur është pozicioni anash. Pra ne preferojmë që gjithmonë të jemi të këthyre anash. Pra mbi njërën shpatull të rëndojmë. Shpatull, me gjunjët pak a shumë të mbledhura dhe ishte shumë mirë që quhet këtë pozicioni bebit. Pra ky është pozicioni perfekt, nuk është ai qëndrimit shtrirë? Jo, ky është pozicioni perfekt. Me kuriz? Po qëse po është me një astëk në mes të këmbëve shumë më mirë akoma, sepse ju relaksoni akoma më shumë peshat e gjymtyrve duke vendosur, pra jeni që kështu sikur duke fjetur mes reve në thonjza. Si t'ja bëjon tani që fuzdorën poshtë astikut edhe po, rri përmbys. Pjesa përmbys, është pak më problematike. Edhe ti besoj Aulona. Shiko, pjesa përmbys është pak më problematike për sa i përket dhimbjeve të shpinës apo dhe skoliozave qofshin. Sepse normalisht kur neve jemi përmbys, neve çojmë pozicionin e kolonës në ngjeshje. Dhe kur ne kemi një dhimbje të shpinës, të muskujve të shpinës, muskujt ton shkurtohen. Tani ju shkoni dhe flini përmbys dhe ata muskujt nga këndi që ju jepni kur jeni përmbys i shkurtoni, domethënë i tensiononi akoma më shumë dhe gjatë natës dhe na ndodh ajo që të nesëm zgjohemi të lodhur, zgjohemi me dhimbje, sidomos vërehet në ato momente të mëngjesit kur jemi duke larë syt ose dhëmbët, që kemi ca momente të frizim, të ngrihjes së mesorit, që mesori drejtohesh. Kështu që pozicioni përmbys në rastet kur keni dhimbje nuk është shumë ideal. Ajo që është ideale është pozicioni anash. Po si bëhet kur të zë gjumi ashtu Ilvi? Çfarë sugjeron? Kur të kamomil para se të flesh edhe. Po, atëherë gjumi është shumë i rëndësishëm fakt për pjesën e dhimbjeve muskulare. Ne kur na vin individ që të paktën jo tek moshat
10 deri në 15 vjeç, po tek ata që janë pak më të rritur dhe që kanë problematika me gjumin, gjëra para që bëjmë që kemi filluar të heqim këto tabletët, sepse drita frenon pak atë melatoninën atë hormonin e gjumit dhe si thua neve shtym mundësinë që trupi jon të shplodhet në kohën e dur dhe në ato oraret kur është mirë për të fjetur. Kështu që një kemi filluar domethënë të sugjerojmë pacientët që të heqin këtë rutinën e tyre. Do të thonë një libër është më mirë përpara se sa. Një libër mund të jetë më mirë, një kamomil mund të jetë më mirë tek ata individ të cilët kanë realisht probleme me gjumin. Sugjerojmë që të marrin një melatonin me doza shumë të vogla për ta ndihmuar sado pak veten për të arritur një gjumë, sepse duhet kuptoni që truri është një bateri që karikohet gjatë natës dhe shplodhet gjatë, domethënë dhe na shërben pastaj për të konsumuar gjatë ditës. Është domosdoshëm se kam dëgjuar që magnezium po është një, domethënë magnezium B6-ën që përgjithsisht ne preferojmë të japim kështu të kombinuara janë si suplemente të cilët shërbejnë si shlodhës muskular, edhe shlodhës të fijeve nervore. Kështu që në një lloj mënyre na shërben për të shplodhur. Patjetër që nuk duhen marr pa kriter. Asnjë nga ne nuk shkon që të bëj një bilancë elektrolite dhe themi që kam pepritë të vitaminës D se jam në rregull dhe s'po e marr vitaminën D. Të njëjtën gjë edhe për magnezium apo për këto suplemente të tjera. Megjithatë, marrja e magnezimit nuk është të bënë një efekt të madh anësor, edhe pse ju mund të keni parametrat e magnezimit në trupin tuaj normale. Quhet një tepritë që mund të dëmtojë. Nuk quhet një tepritë, një tepritë e madhe, thjesht shërben për të relaksuar muskujt. Mund ta përdorin si një post dietë. Pra nëse ju hani normalisht dhe keni nevojë për të marrë disa suplemente për të ndihmuar dietën tuaj, qoftë edhe me natyrë që mund të shërbejë trupit në rastin e një shplodhje apo një qetësimi, pse jo? Nuk është se kanë një problem. Ne kemi bërë edhe një sondazh, pyesim njerëzit se sa prezente është aktiviteti fizik në përditshmëri, edhe na kanë çuditur ca që thon 26% njerë thon asnjëherë nuk është prezente. Është qetësuese në fakt mos kesh aktivitet fizik. Pra çdo ditë 3 herë në javë, vetëm në fundjavë apo asnjëherë kanë qenë përgjigje. Puna ulur apo kjo jeta sedentare, domethënë sipas disa statistikave të OBSH-s se plak njeriu me 10 vite. Kështu që ne sugjerojmë gjithmonë që të bëjnë aktivitete fizike. Po një aktivitet fizik nuk do të thotë që ne të ikim patjetër me përvrap të liçeni, mund të jetë edhe një ecje, mund të jetë edhe një not, mund të jetë edhe një biçikletë, ashtu si kur. Po kushte shtëpie ndoshta disa ushtrime. Po kushte shtëpie mund të jenë disa ushtrime, ashtu si u thash pak më përpara që çdo një orë mjafton që ju të lëvizni 10 minuta, mjafton të shkonin në tualet. Nuk e di, domethënë gjet një mënyrë për të aktivizuar sadopak. Në raste të mosbërjes së një aktiviteti fizik, patjetër që situatat për sa i përket zemrës, organeve, trupit përgjithësi nuk janë shumë favorshme. Gjithsesi, ne edhe kur themi që duhet bërë aktivitet fizik, edhe kjo ka një është një pak fushë gjerë sepse ne shikojmë në një herë ata 78 vjeç që janë duke bë vrap me liçeni njësoj sikur të jenë 20 vjeç. Kishim një notar iranian 100 vjeç që bënte hedhje. Po, patjetër që një target moshe që apo le të themi një trup i cili me kalimin e kohës dhe viteve hyn në procese konsumizmi, edhe sporti që duhet bëhet duhet të jetë pak i kujdesshëm në këtë rast. Pra ne nuk mund të shkojmë tani të ngrejmë peshë kur gjunjët tonë nga mosha 60 vjeç gjenetikisht fillojnë të prishen. Do një ritëm shumë kujdesshëm. Do një ritëm të kujdesshëm dhe nga ana tjetër është mirë që të bëhet aktivitet sportiv dhe aktivitet fizik, sepse për gjithë ato procese të tjera që u thashë, na fillojnë të plakën çik organet, qarkullimin duhet që ta kemi gjithmonë lëvizje, muskulatura duhet të jetë gjithmonë aktive, është mirë. Edhe për, ku diun, për të mbajtur kolesterolin në nivele normale, presionin, diabetin, domethënë ka dhe arsye të tjera pse ne duhet bëjmë aktivitet. Benefitet janë në formë parandalimi. Kemi kaq shumë pyetje për të bërë, po s'na premton koha, kështu që do të presim më shumë. Jo, një gjë e fiksuam që ne të dy që flem për mbys, domethënë ne të dy flem çe vetë. Unë të shpia ime ti të shpia jote, po për mbys. Po jesë ti që të larta, për shumë shumë si ti e visioni. Në njerë, është nga që bëhet shumë e vështirë për të fjetur dhe ti e aq i lodhur sa do gjesh atë cepin tënd atje, atë këndin tënd që mbarosh punë, flesh gjumë edhe për sot. Po, është pasmangshëm, në fakt, po. Por gjithsesi, i sugjerojmë edhe njerëzit, faleminderit shumë njerëzit që ishin me ne sot, të presim prap çdo herë. Sugjerojmë njerëzve që ta provojnë paktën sot ose këtë mbi njërin shpatull. Do ta provoj, se si do zgjohem nesër, nuk ta provoj. E themi nesër mëngjes, po. Unë do provoj, po provoj një tjetër sot, ta them nesër. Kështu që me provat e gjumit sot vim në fund zonja dhe zotrin duke ju falendëruar shumë, takohemi nesër në orën 7. Shihemi nesër në orën 7 të mbar.